Ai e din se ti mundesh me konë më mirë. Dhe është shenjë se ai don me të pa më mirë. Sa njerëz nga njerë menojnë që na ndoshta sina, s'kina mundësi na më bëmë atë mirë. Ose na se ekziston mund na çka qiem na nuk dija mundem më shumë apo. Wallahi çdo ditë që 24 orë ka kalu për një gjinohi që e kia pëtëm, sa këtu. Dije se ki mundësi më muaj mirë pëtëm. Se, se afatizimi që Allah ta ka japë, është shenë se ti ki mundësi me heke të keqë. Gjdo më katorë që bën gjinohet të muaj në raport me Allah në Gjellewala, ose në raport me, qka, me këndë qoftë. Vetë faktë që endë për jetën, endë për mërë frimë, kjo është shenë e drejt për drejt se ti mundësh më muaj mirë. Ti mundësh më pendu. Nga se me dashtë Allahu me denu ty dhe me dashtë Allahu Gjelle Gjelaluhu që ti mështë pëndohësh ose ta kishë marrë shpirtin me i herë dhe ishë kry këtë përrem për i mati me ty ose kur së ta kishë mundësu me ndëgju dikën ka të të bënu maj mirë atër. Kishë habit dikën tjetër si kurse ka shumë njerëz në këtë botë, ma dje shumica njerëz në këtë botë asë një herë, një dë vetë nuk ndëgjan se duhsh më pëndu, duhsh me konë maj mirë atër. A dini si ka kësi njerëz? Po, valla, ndosha ju edhe i njihni ma mirë se une. Jënë të izolum në epshet e tyne, edhe jënë të izolum në karantinat e kësoj dunjaje, apo që nuk dalin jashtë tyne, nuk ndëgjena i kur fjallin ki frikë Allahun. Apo, Allahun a ka begatus. Njënë e kësi fjallat për. Momentin kur ta ka mundësu me marë frim, momentin kur ta ka zgjat jetën dhe të ka pru me ndëgju, si kur që e përmana, kjo është ajse, dhe kjo hapë dirë në shpresë, se na munëm inshallah me konë matë mirë, që se na e jepëm pakat. Këse Allah gjellë levala për në qenë shenja, une po du me të bu matë mirë, për që ta po ta mundësaj me ndëgju këtë, për këtë arsye po ta mundësaj me e kuptu të metën tënde. A ka me pas njerë gjemë në kjame që kanë mu befasu se që kjo punë në kune keqe? Po, vëllap, kanë mu befasu, apë? Kanë mu befasu se që ta njerëzim këtë mirë? A nuk është ata që kanë kunë në udduhum minë lë shërarë? Ta thonë, që është bëjë që tajnë të mira? Në këtë jetë dhe ka rëzumë që këtajnë të këshin, këta njërës qinë këta. E po të këshin, ty të ka dokë, jo më në këjame, ty të ka dokë. Ka njërë që këtë jetë a i shkonë të mërë se musliman në terrorista, për. Me gjak dhirën, këtë jetë a që shkonë. A i asë dhenë më në ndryshë, për. Jënë të rëzikëshëm. Jënë të këshin, feja ty në është prapë me të ri. A ka njërë që këtë jetë a i shkonë që rëtu me nuk, për. Me gjithë koncept, lindë dhe desë, se islami e lënë në rapa. Jo më në këjame mërë është, ku e pas ka që njëri islami në? Ku e pas ka që islami njëri në? E ku e pas kalon njëri, ose ku e kalon praktisja islamit një njëri? Jo më në këjame këti mërë është, që tje që i lësytë. Nëse këtu të ka mundës Allah me i hapë vështë, e me i hapë sytë për balë këtë në realiteteve, Wallahi, billahi, kjo është e drejt për drejt, pi Allah Gjallahu Ala, se po qënë sinjale, po deshte, një mojmë naftë. Kjo është e, që ku që na e dim zakonisht, nuk ka mundë si njëri me u pendu, apo? Me vetë iniciativë. A ka mundë si? Jo. Allahu Gjallahu Ala e inspiron me tëvba e i pendohet, pas e Allah e pranam. Kjo është procedur e zakonshme. Allahu të përmen ty, ti e përmen Allahun, pas taj si shproblema i të përmen ty për sëri, apë. Që kjo që shtu shkan kjo procedur? Zakonisht që shtu, në gjitha aspekt që shtu shkan apë. Në raport mes Allahu të dhënë u bëjtia. Andaj në qofë se këtë regullë e përdurim në këtë rast. Apo, aj po të kujton ty me do realitetet caktuara. Aj po të përkujton ty disa qështet caktuara. Aj po të imësën disa pun caktuara për me konë ti maj mirë. Kjo që fa shenjë është pejti për ty? Kjo shenjë se aj e din se ti mundesh me konë maj mirë. Dhe është shenjë se aj dënë me të pa ma mirë. Andaj të ka mundësu këtë me ndëgju dhe këtë me pa edhe këtë me ndodhë dhe kështë me radhë.